Top News ka siguruar fotot të papublikuara më parë të Kenianes Joja Joko, 22 vjeçares që ndroi jetë në vendlindje pas dhunës barbare që pësoi në Tiranë. Fotot tregojnë të rinë të pavetëdijshme të shtrirë në spitalet keniane në shoqërinë e të afërmit me të saj, pak para se të ndronte jetë. 22 vjeçaria pas datës 13 gusht të vitit të kaluar po mjekohej në spitalin e traumës, pasi u dhunua barbarisht nga disa persona dhe u hodh nga kati i dytë i një banese. Konkretisht në rrugën Pandeli Evangjeli në kryeqytet, Joja Joko ishte punësuar në një kazino në qendër të Tiranës kur në datën 13 gusht ajo u gjend në gjendje kritike për jetën në rreth anat të paqartat në trotuar. Ajo u dërgua me urgjencë në spital nga banorët e zonës, ndërsa mjekët thanë se ajo kishte shkuar me 3 brinjë koska të thyera, lëndime në dorë, stomak dhe dëmtime në tru. Deri më tani askush nuk është arrestuar në lidhje me rastin, ndonse kanë kaluar më shumë se 6 muaj nga ngjarja e rënd. Dyshohet se 22 vjeçaria është hedhur nga balkoni i dhomës në pallatin ku ajo qëndronte bashkë me shoqet e saj, ndërsa ishin këto të fundit që bën denoncimin në polici. Vdekja e saj është mbuluar me mister dhe ende nuk ka persona të arrestuar për rastin.